Tani të ndëruar shikues do të flasim për gjuhën shqipe. Gjuha shqipe deri më sot ka kaluar në për procese të rëndësishme dhe ndonjëherë edhe rrezikohet nga përdorimi jo i drejtë i saj. Shumë shpesh hasim në gabime drejtshkrimore, teknike, logjike e të tjera, madje edhe nga ata që nuk do duhej të dilnin me gabime të rënda gjuhësore. Kemi edhe rastet e fundit të komunikatave të lëshuara nga institucionet tona dhe personat zyrtar. Gjitha këto do t'i flasim me profesorin e gjuhës shqipe, Bardh Rugova. Mirëserdhët. Mirëserdhje. Dhe po ashtu Ekrem Kryeziu, redaktor gjuhësor në RTK. Mirëserdhje. Por fillimisht do të ndjekim një kronik ku do të na i sjell gabime gjuhësore të cilat janë bërë shqetësuese për njerëzit e gjuhësisë, por edhe për vetni. Se ka gabime gjuhësore nga ana e institucioneve, kjo vërtetohet edhe në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, e cila ditë më parë lëshoi një komunikat lidhur me përjashtimin e Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga HR-i. Ajo se çfarë kishte rënë në sy në këtë komunikat ishin gabimet e shumta gjuhësore, drejtshkrimore dhe teknike. Për shembull, fjala ndërkombëtarisht nuk e ka shkronjën r, nuk dallohet njëjsi prej shumësit, pastaj në vend të vlefshmërisë është vlerëshmëria. Maqedonia shkruhet me Maqedonia, si dhe gabime të tjera që nuk do të duhej të ishin. Po ashtu edhe në një njoftim me pak rreshta të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, i shpërndar nëpërmjet faqe zyrtare në Facebook, është me shumë gabime gjuhësore, por që ishte përmirësuar me pas. Në këtë postim shihet se në vend të fjalës shpërblim është shërbim. Në vend të fjalisë që duhet të ishte njëjës, kryeministri Isa Mustafa dhe ministri i kulturës i dhan shpërblimin Majlinda Kelmendit, është shkruar në shumës. U dhan shpërblimin, pastaj në vend të fjalës judo është shkruar shudo. Ndërkaq edhe pse 12 vjet, çdo ditë orë mësimi në lëndën e gjuhës shqipe. Studentët e Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, pothuajse e kanë të pamundur të bëjnë një shkresë pa gabime drejtshkrimore. Në një kërkesë të tyre drejtuar institucioneve të UP-s, shihen se janë më se 40 gabime gjuhësore. Sipas gjuhëtarëve, është shqetësuese edhe zëvendësimi i ës dhe q's me e dhe c, fenomen shumë i pranishëm në media, si për shembull historise, shtetësise, shtëpise e tjerë. Po ashtu në shumë shkrime është vënë re edhe mungesa e ës në fund të fjalës për shumësin. Kjo mbase është një nga rregullat që një pjesë të lexuesve nuk u bie as pak në sy, por për njohësit e mirë të gjuhës është ndër gabimet që bëhet më shpesh. Shumë herë gabimi bëhet tek emrat e gjinisë mashkullore që shënojnë frymor, duke mos i kushtuar rëndësi nëse bëhet fjalë për emër në njëjës ose në shumës. Si për shembull, një punëtor, disa punëtor, një doktor, disa doktor, një profesor, disa profesor. Për t'u analizuar të gjitha aspektet e përdorimit të gjuhës standarde në media, mbase do të duhej një studim më i gjatë dhe më voluminoz, me rezultate më konkrete dhe me udhëzime më të qarta. Sigurisht që kjo do të duhej të bëhej duke angazhuar në mënyrë të drejtë për drejtë studiues të gjuhës që e njohin me përpikëri drejtshkrimin dhe normat e standardit të gjuhës shqipe, duke pasur parasysh gramatikën e zhvilluar të saj. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, profesor, si i komentoni këto gabime gjuhësore të zyrtarëve tanë, cilat i shikuam kronik? Po, tash drejtshkrimi dhe zbatimi i normës së gjuhës është një farë kulture e përgjithshme. Dhe është pjesë edhe e sistemit të arsimit të shkollimit të cilin e kemi në Kosovë, e kemi pjesë të nivelit kulturor të kësaj elite politike e cila është dhe administrative sot në Kosovë dhe të nivelit arsimor të kësaj elite politike dhe administrative në Kosovë, kështu që nuk është përjashtim, ndonjë përjashtim nga sferat e tjera. Ato të cilat po i shohim në administrat, në qeverisje, në çfarë do qoftë, po manifestohen natyrisht edhe në gjuhë dhe në përdorimin e saj. Ekrem, ju si shihni? Po, kemi komunikata ndryshme, janë vetëm disa prej tyre. Lëshuar nga institucionet të ndryshme arsimore publike,
të tregojnë mas miri sa jemi të kujdesshëm, sa jemi serioz dhe sa jemi të pa interesuar që ta shkruajmë gjuhën e pastër shqipe. Sa i përket gabimeve në komunikata dhe në të punit e përditshëm, mendoj se gjithë jemi nga pak fajtor, jo vetëm në një institucion i caktuar, por gjithë nga pak fajtor, sepse më shumë jemi kritikues se sa kultivues të gjuhës. Pse kritikojmë? Pse kritikojmë nëse edhe ne po flasim njëjtë? Çfarë duhet bëjmë? Po na kthehet kjo në një problematik? Po mendoj se ne nuk po merrem me problemin, po më shumë po merrem me pasojat. Po si ta shëllojmë problemin më gjithësisht, profesor? Që dim se ku kemi ngecur faktikisht për të mos u ballafaquar me këto probleme. Nuk e di nëse më herët kanë qenë problemet e njëjta apo tash edhe teknologjia, gjitha këto, edhe pse po i quaj ndoshta gabime më shumë teknike. Shikoni, në qoftë se e shohim si problem vetëm gjuhësor, atëherë ka shumë, mund të kemi edhe ndonjë përgjigje tjetër. Mirë, por në qoftë se e shohim jashta vetëm gjuhës dhe e shohim si pjesë të kulturës së përgjithshme dhe të arsimit në përgjithësi në Kosovë, atëherë do t'i kemi rezultatet e njëjta. Nëse do të bënim një test për njohuritë e matematikës të zyrtarëve në përgjithësi ose të njohurive të fushave të tjera të kulturës e të dijes, njësoj do të dilnin rezultatet. Kështu që nuk bën ndonjë përjashtim shumë të madh gjuha në këtë kuadër. Mendoj se rezultatet të cilat po na dalin vazhdimisht, kritikat të cilat po janë në sistemin e përgjithshëm të vlerave, nuk po them vetëm të arsimit, por në sistemin e përgjithshëm të vlerave, atëherë këto manifestohen, pasqyrohen edhe në sferat të përgjithshme të sjelljes njerëzore, përfshirë përdorimin e gjuhës. Në këtë kuadër ne duhet para së gjithash të merremi me një sistem të mirëfillt të vlerave në shoqëri, të dimë në qoftë se flitet për arsim, të merren njerëz të cilët dinë atë punë, në qoftë se flitet për kulturë, të merren njerëz të cilët merren vesh për këtë punë, dhe në qoftë se është çështje e shëndetësisë, të merren njerëz përgjithshëm dhe kompetent për fushën e caktuar. Kështu që nëse nuk i kemi këto, atëherë do të ketë vështirësi të përgjithshme. Në gjithë këtë problematik, kështu siç e shtrova unë, gjuha nuk është ndoshta as më e rëndësishme, as nuk është më problematikja. Po nuk duhet të japim më shumë rëndësi gjuhës, por ajo që është shumë brengosëse brenda këtyre institucioneve, dhe dua ta shfrytëzoj edhe rastin e paraqitjes publike këtu, nuk ka asnjë fushë tjetër në të cilën nuk bëhen më shumë pengesa se sa i përket gjuhës shqipe. Ne nuk kemi vlerat shumë të mëdha si shoqëri, nuk kemi shumë të mirë në shkenca, nuk prodhojmë, nuk kemi fabrika të mëdha, nuk prodhojmë mjekësi shumë të mirë, ku e di unë, po të paktën do duhet ishim lider dhe jemi lider në fushën e albanologjisë. Dhe nuk ka asnjë fushë tjetër e cila pengohet më shumë në përgjithësi se sa albanologjia, për çfarë do qoftë, për projekte të cilat nisen, për iniciativa të cilat merren, për ku e di unë seminarin e gjuhës. Nuk ka asnjë institucion që më shumë ka bërë për Kosovën dhe për promovimin e saj, dhe nuk ka asnjë që më shumë është penguar dhe më shumë është shkelur dhe më shumë është përdosur. Dhe në këtë, dhe kjo tregon një farë mënyre. Ishim duke folur pakës më parë, sikur të ishte Miloševići pakës më i mençur, nuk atë zullumin e tij do ta bënte ashtu që një pjesë të kësaj elite politike që e kemi në Kosovë do ta linte vepronte dhe ata vetë do ta shkatronin shoqërinë kosovare. Kështu që nuk do të kishte nevojë për atë dhunën të cilën ai e krijoi. Mirë po, në këtë kuadër unë mendoj se problemet e Shqipes janë shumë më të thella se sa këto që
i pam të pasqyruar. Po, Ekrem, Po, dishe të shtoje diçka? Të shtoj diçka profesorit, që të një në Kosovë shprehja të lexuar është shumë e ulët dhe përpasoj fjallori është gjithashtu i varfër. Të një me pak kjo ka ndikuar që e kemi problematik të shkëputim nga të formit e dialektit dhe të kalim në të formën zyrtare. Dhe po mendoj se kjo është një ndër mesin e shumë problemeve tjera. Mirë, po gjitha këto gabime që i pam profesor dhe Ekrem, mendoni që janë më shumë gabime teknike apo janë gabime që janë shqetësuese? Mirë, mund tjetë një komunikat me gabime, komunikata tjetër mund të ndoshta të përmirësohet, mirë, po janë të vazhdueshme. Kjo po na çon që gabimi nuk është teknik, por mund tjetë gabim më i thellë. Dhe kjo mund tjetë më shqetësuese se ajo që ne të mendojmë se është teknik. Tregon mosdije. Në thelb tregon mosdije. Para disa ditësh një prej zyrtarëve të njërës prej ministrive, kur u përpoq të arsyetoj për diçka, tha nuk e kemi ditur. Këtu të ne në Kosovë disi mosdija është një farë arsyetimi, se kam ditur. Pse je aty? Aty duhet dije. Në qoftë se e ke për detyrë të hartosh komunikata, duhet të dish si hartohet një komunikat. Dhe nuk po flas për gabimet e drejtshkrimit. Po flas për mënyrën se si strukturohet një tekst, për a duhet përdoret kjo kohë e foljes apo ajo kohë e foljes, a duhet përdoret vete e para apo nuk duhet vete e para. Ka shumë elemente të cilat janë probleme të stilit dhe të regjistrave të fushave të caktuara. Ne folëm pakës më parë kalimi nga gjuha zyrtare, jo zyrtare dhe në zyrtare, do të nga përdorimi jo formal në formal. Por brenda këtyre kemi fusha të ndryshme, komunikimin po e zëmë në fushën e jurisprudencës, të ekonomisë, të sportit, të kulturës, të gjitha të religionit e tjerë. Të gjitha këto kanë regjistra të vetë të shkencës, të gjitha kanë përdorimet e veta të caktuar. Dhe tash në qoftë se ne flasim me gjuhën e sportit të gjuha e shkencës, pavarësisht ta kemi bërë gabime drejtshkrimi apo jo, kemi treguar defekte serioze të njohjes së gjuhës. I bie kjo që faji mbetet tek sistemi arsimor? Jo vetëm sistemi arsimor, unë thashtë sistemi i vlerave në përgjithësi në shoqërinë kosovare. Nuk mund të fajsojmë vetëm një fush, por këto janë të ndërlidhura njëra me tjetrën. Në shoqërinë kosovare bëhet një tentim për të vlerësuar atë që është e vlepshme, neutralizohet gjithçka, të asnjëjsohet dhe në këtë mënyrë dikush të përfitoj pak. Se ne e përmendëm pak më herët që në disa fakultete është kursi gjuhës shqipe dhe pikërisht për këtë po them, meqense në fakultete duhet studiohet gjuha shqipe, duhet shkohet në kurs për gjuhën shqipe. Në thelb nuk do duhej nuk do duhej që në universitet të mësohej ku e di unë, a duhet apo duhet presje në një vend të caktuar. Duhet të mësohet më përpara, ai do duhet të vinte i gatshëm nga shkolla e mesme për të qenë studenti, do duhet të kishe përgatitje të mjaftueshme në këtë rrafsh. Mirë po, ja ka. Mirë po, në të njëjtën kohë kemi në fakultetet të ndryshme lëndën e shkrimit akademik. Dhe shkrimin akademik e mban kushdo që i ka mbetur mangu për orë, një gjeograf, një historian, një mjek në universitet. Dhe natyrisht se ai kur arri të bëj një punim diplome ose masteri ose ku e di unë, nuk është i përgatitur si duhet, sepse kjo është njësoj si të kemi një lëndë të mjekësisë, të themi mirë që filani nuk ka orë të mjaftueshme, ai let merret me këtë. Është serioz natyrisht, krejt Kosova është në probleme të kësaj natyre. Po desha ta vlerësoj profesorin pak, nuk është të thënë që të jenë gjithë gjuhëtar të njohin themelët e gjuhës shqipe, pra të merren në studiu të gjuhës shqipe, mirë po pjesët elementare, elementare të gjuhës duhet të dinë që nga shkolla fillore. Dhe ato nuk mund, nëse ke qaluar dikun gjatë rrugës, e kështë shputur një halë, mandej atë s'mund ta... Pikrisht ato ndoshta mësohen në për këto lloj kurse. Kohët e foljeve, fjalia, ndërtimi fjalisë, ndërtimi periudhës mësohen në shkollë fillore, në klasë 7, klasë 8 në shkollë mesme. Mandej nëse
ka një stat një moshë të mesme ose më të lartë dhe nuk i ndjen pjesë të gjatë elementare të gjuhës, është problematike të ndërtosh një tekst qoftë me 2 fjali ose me 3. Po mirë, të flasim pak edhe për sa është e pasur me fjalë gjuha shqipe. Nëse do të diskutonim në përgjithësi, nëse do të flisnim për shembull për çështjet e leksikut. Ky është ai problemi për cilën fola në fillim. Ne kemi një fjalor të gjuhës së sotme shqipe, që është normativ, që tregon këto janë fjalët të cilat duhet përdoren, dhe në të i kemi rreth 40.000 fjalë, 41.000 tash me variantën e rishikuar, ndoshta ka edhe pak më pak me sa e di unë. Ne kemi një projekt në Departamentin e Gjuhës Shqipe, në cilin ne do të mund të ofronim një fjalor të Shqipes me rreth 100.000 fjalë. Tash, për të bërë një projekt i tillë, do punë ekipore. Për të bërë një punë të tillë duhen mjete dhe duhen kushte pune. Por këto nuk i kemi. Tash, kjo mund gati gjithçka që bëhet në këtë kuadër është vullneti individual i njerëzve. Me këto duhet merren institucionet. Institucionet do duhen të ishin ata lehtësuesit e punës së kërkuesve, të hulumtuesve dhe të studiuesve. Dhe kjo nuk ndodh. Po të shkoj unë të kërkoj, shikoj, kam një projekt për turqisht dhe shkoj atje te tika, do të më japin sa të duash para. Po të kem për anglishtën, shkoj te ambasada amerikane ose angleze, marr mjete. Kur është për gjuhën shqipe, po nuk është e mundur. Nuk është qenia 2.000 euro për një punë cilën duhet përfshihen 50 vjet ose më shumë. Nuk mendohet kështu për gjuhën tënde, nuk funksionon kështu. Fjalori nuk është punë e një individi. Nuk mund ta bëj fjalorin normativ një individ. As nuk mund ta bëjnë 5. Është punë shumë më e gjerë, duhet krijon korpuse pari, duhet vilen ato korpuse, duhet të redaktohen në disa fish. Këto janë projekte më afatgjata. Mirë, po nuk ka interesime. Po të kërkohen, ku e di unë, të shëtisin deri diku, po me njëherë ka fonde, po për problemet këtilla, të cilat janë thelbësore dhe të vlefshme për shoqërinë vitale, atëherë nuk disi gjithë një gjindë ndonjëherë svetim. Dhe kjo po ndodh vazhdimisht për Shqipen. Jo vetëm për Shqipen këtu në Kosovë. Kemi diskutuar dhe më përpara për shembull për diasporat e Shqipes, arbrishten e Italisë, të Greqisë dhe arvënishtën e Zarës. Unë kam tërhequr vëmendjen se për shembull te arvënishtja e Zarës folsi më i ri është në të 30-tat. Është folës terminal, e quajmë në lingvistik. Do të thotë gjuha po vdes. Kur ky do të vdes edhe arvënishtja. Dhe kjo jemi ende në kohë për të ndihmuar. Dhe kur nuk ka asnjë ndihmesë. Okej, bëni ju diçka, po çka të mund të bëjë unë atje? Vetëm të shkoj të marr me të mirë. Që ju thoni flisni shqip. Ashtu nuk funksionon. Gjuha është një fenomen i gjallë që lind, zhvillohet dhe në rast më të keq, siç tha profesori, nëse nuk flitet edhe vdes. Po Ekrem, do doja të pyesja. Kemi pasur raste që shumë gjuhë të botës kanë vdekur, kanë lindur të rejat. Këtë fat ka posë edhe. Shpresoj mos ta kemi këtë fat, se kemi një gjuhë shumë të bukur. Shqipja jo, por kemi plot folme të shqipes që janë në fazë terminale dhe disa dhe tashmë janë zhdukur. Nëse slitet vdes. Po, do doja të flasim pak ka ana jote, do të thotë profesionale, nga tregom si redaktor gjuhësor. Jemi ndoshta gjejmë shumë lehtë fjalët, ndonjëherë ndoshta ngatrohemi, kërkojmë ndihmën tënde. Është e vështirë edhe kjo, sheh shumë gabime? E thash edhe më herët, nuk është fajtor leksiku i gjuhës shqipe, fjalëve që i ka 40.000 fjalë, por është fajtor secili me leksik të vetën. Aq sa lexon, aq e keni një leksik pasur ose të varfër. Mandej kjo është ajo problematike që se gjen mendimin e ke, po fjalën se gjen. Do të thonë mungesë e fjalës e leksikut, mendimin e ke për të shprehur një fjali, mirë po fjalën se gjen adekuate. Prandaj duhet më pyet ose ta marrësh një kalk, një fjalë të huaj ose duhet më pyet me gjetë fjalë të parafort se
se nuk e gjen fjallën përkatëse që e mbulon atë veprim. Mirë, ne flasim gegrisht dhe shkruajmë gjuhën standarde. Gegrishte. Dhe shkruajmë gjuhën standarde. Është kjo edhe një problem për ne që ti kemi këto lloj probleme? Ne flasim gegnishte në situata të caktuara, jo formale, flasim shqipen standarde në situata formale, flasim i dialekt në shtëpi dhe flasim socialekt me shokët. Dhe në këtë kuadër mund të themi se bëhet fjalë për varietete të gjuhës dhe standardi është një prej atyre varieteteve i rezervuar për situatat formale. Është njësoj si të shkosh në dasmë me tuta ose me pijama. Dihet kur do të kesh ato kostumet e larjes dhe ku vishet kollarja edhe sakoja. Dhe e njëjta është edhe në gjuhë. Në qoftë se ne ingatrojmë këto, dalin situatat qesharake me të cilat edhe po ingatrojmë në fakt? Po sigurisht që ingatrojmë dhe kjo bëhet njësoj si të mos dish çka të veshësh në dasmë, edhe vetëm se kjo është pak më e sofistikuar në kuptimin se duhet pak më shumë shkollë të bësh. Mendoj se nuk duhet kemi shumë frikë prej dialekteve, për shkak se gjuha shqipe standarde nuk është gjuha artificiale, është gjuhë ndërtuar mbi bazën e dy dialekteve. Dhe ato vazhdimisht e mbajnë gjallë dhe e ushqejnë standardin. Prandaj nuk duhet kemi neveri ndaj dialekt, por mirë po duhet dimi ku të flasim dialekt dhe ku të flasim gjuhë standarde. Kujt i drejtojmë dhe kush i drejtohet. Ka shumë rëndësi kush i drejtohet dhe kujt i drejtohet dhe me çfarë drejtohet. Prandaj përzierja e dialektit me gjuhë me standard krijon një lëmsh që që nuk mandej nuk del as njëra as tjetra, sikur një gotë me ujë të ftohtë dhe një me nxehtë, do t'i bashkojmë nuk kemi as ujë të ftohtë as ujë të nxehtë. Po është e njëjta edhe në rrafshin, për shembull, nëse ti do të flasësh me shoqet e ngushta shqipen standarde, do të mendojnë se po tallesh. Pse është edhe kjo? Momentin që flitet edhe në universitete, për ndryshe do të kishe ardhur me pijama këtu, por nuk të ardh, por është njësoj, është pjesë e sjelljes shoqërore dhe e statusit sociale, të gjitha këto janë të përfshira, ne jemi qenie sociale dhe e përdorim gjuhën për nevojat tona të përgjithshme. Nuk kemi robër të gjuhës. Gjuha është mjeti ynë, me cilin ne jetojmë dhe bashkëjetojmë me njerëz të tjerë në rrethana të ndryshme. Dhe e përdorim siç na duhet. Juve personalisht sa ju pengojnë gjithë këto probleme të cilat i shihni, gjithë këto gabime që i shihni, sepse ju e keni profesion dhe sigurisht ndoshta i shihni më shumë se të tjerët dhe sa ju pengojnë kur i shihni gjithë këto probleme të cilat po ballafaqohen. Nga vitin në vit më duket se është vetëm problema i thellë. Në të vërtetë edhe nuk është edhe aq problematike. Unë kam studiuar për shembull gjuhën e mediumeve në Kosovë dhe numri i gabimeve të drejtshkrimit në gazetat e Kosovës nuk është aq i madh sa, nëse shohim statistikisht, nuk është aq i madh sa le përshtypjen kur e sheh në fillim. Dhe e kisha një studente e cila do të bënte një temë masteri për trajtat e shkurtra të përemrave në gazetat e Kosovës dhe të Shqipërisë dhe erdhi një ditë e lemeritur, vetëm sa nuk qante, i kishte dalë se në gazetat e Shqipërisë kishte më shumë gabime drejtshkrimi të trajtave të shkurtra se sa në gazetat e Kosovës, dhe tash ajo friksohej se për shkak se i ka dalë ashtu rezultatin do të angelnim atje, nuk do të kalonte provim. Sepse nuk do të ishte e besueshme. Sepse si pasojë nuk ishte e besueshme. Kur u verifikuan dhënat, ashtu ishin, janë të tilla çfarë janë. Prap po them, ne që merremi me punët e gjuhësisë i shikojmë në dy rrafshe. Në rrafshin preskriptiv, në cilën ne shohim gabimet e kësaj natyre, dhe këto tregojnë për shkallën e shkollimit, seriozitetin dhe kulturën e përgjithshme institucionale, dhe në rrafshin tjetër ne shikojmë në rrafshin deskriptiv, më shumë e shikojmë kështu si gjuhëtar, në të cilin e shohim dinamikat e zhvillimit të shqipes. Nuk mund të mbyllet me një standard të një kohe.
është diçka që zhvillohet vazhdimisht. Dhe vazhdimisht përderisa zhvillohet, ajo duhet edhe të studiohet dhe të trajtohet vazhdimisht. Mirë, sa e kënaqur me studentët tuaj? Me një pjesë jam shumë i kënaqur dhe prej vitit në vit përparimi prej studentëve të cilët vijnë në vitin e parë dhe deri në studimet master, shkalla e zhvillimit është duke u rritur prej vitit në vit. Po me ata tjerët me cilët je më pak i kënaqur, ku qalojnë, ku janë problemet? Ata kryesisht nuk janë të kënaqur me mua. Për çfarë arsye? Po nuk kalojnë provimet dhe është i pa kompromis. Jo se nuk jam, është detyra e secilit profesor, jo vetëm me mua, po me të gjithë. Ne historikisht profesorët që kemi kohë më të vështira kemi pohojnë më shumë. Po sigurisht, ashtu është gjithmonë. Ne kam shumë më mirë. Mirë, pam në kronik disa prej dallimeve që e fortë, që e butë, nëse më i me thënë, për pastaj si ti dallojmë gjithë këto? Në Kosovë është shpikur ky term që e fortë që e butë. Kështu i themi. Për shkak të forcës së shqiptimit që me në fakt kështu dhe na kanë mësuar që në shkollë fillore që ti dallojmë. Këto janë probleme. Problematikë na kanë mësuar e pa zë, po e pa zë. Faktikisht është kjo çështja që ne themi e butë është që palatale ose qellëzore, që shqiptohet me një pjesë gjuma dhe më prek qellën dhe shqiptohet në një formë ndryshe nga ajo që ne e quajmë të fortë. Dhe është dallimi shumë i madh si tingu janë ndryshëm, si fonema janë ndryshme edhe si shkruara si shkruan janë ndryshme. Dhe në Kosovë dhe themi a shkruhet me këtë ç ose me atë ç, është sigur themi a shkruhet syri, a shkruhet me s a me z. Kështu është shonë këtë dallim që këtë pyetjen e sekondit dikush me cilën që shkruhet, sikur më thonë syri a shkruhet me s a me z. Do të thonë janë këtë dy tinguj. Këto ndoshta janë gabimet më të shpeshta apo jo? Ja, është gabimi më i shpeshtë, por edhe sidomos në Shqipen e folur, është shumë e pranishme. Në të vërtetë unë ka bërë një eksperiment me mësues të ndryshëm me të cilët e kemi trajtuar këtë problem. Pjesa më e madhe në fillim nuk bënin dallim në mes të q dhe ç. Për ta ishte një q edhe herë shënohet njëra edhe herë tjetra. Dhe pastaj kur u shpjegova mekanikën e shqiptimit të qës si mes gjuhore dhe pas pak ushtrimeve, një javë më vonë, një pjesë shumë e madhe e tyre tashmë dinin ta njëjtonin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe tregonte një anë tjetër. Asnjëherë askush nuk u kishte shpjeguar. Kjo tregon se ku e di unë në sistemin shkollor, pastaj ata janë bërë mësues dhe ata nuk u kanë shpjeguar nxënësve të tyre dhe kjo është në zinxhirore pastaj. Po ta shpjegosh është shumë e thjeshtë, ti merr 5 minuta kohë, nuk ka më shumë, e vizaton një herë në tabelë, secili e ka gjuhën me vete dhe mund ta provojë, është e thjeshtë. Dhe mëson për gjithë jetën. Por është unë kam provu në televizion me gazetarët e RTK-s, kam provu që ta shqiptoj, ta mësoj si shqiptohen dhe përveç dy gazetarëve që kanë qenë të gatshme të tjetë, s'kanë pas vullnet të dinë se si shqiptohet dallimin mes parës dhe dytës, kanë thënë që kështu jemi mësuar gjithmonë, mos na Mirë, ka pasur edhe dilema pse shkronja një? Është shkronja tepër në alfabet. Po ka gjëra të tilla. Një është një tingull. Është një tingull. Ne pse e shënojmë me dy, nuk janë dy tingull. Nuk janë dy tingull, është një tingull, njësoj si c, që është një tingull. Provo thuaj shpejt t dhe s. T? T dhe s thuaj shpejt. Shumë shpejt. C. C. Ose d dhe bëhet c. Është njësoj, është një tingull, është në të njëjtin vend të njëjtimit. N-ja, kur e shqiptojnë vetëm, është para gjuhore. Pjesa e përparme me gjuhës po prek te alveolat atje. Kur njëtojmë një, është pjesa e mesme e gjuhës e cila po vepron. Nuk e kemi pjesën e përparme fare funksionale. Po të ishte n dhe j, atër do duhet të kishim një n para gjuhore dhe një j mes gjuhore që do të bashkoheshin. Nuk janë tag, është një tingull, por pse e shënojmë me dy shkronja, atëherë njerëzit mendojnë po çfarë.
Ne kemi Po tingëllon njëjtë. Po tingëllon njëjtë. Ne kemi në të folme të caktuara, kemi një tingull, nuk është pjesë e alfabetit shqipe, nga, konga. Dhe është një n dhe afërt n dhe g, po është n-ja prapa gjuhore. Këtë pjesa e prapë me gjuhës e cila po njëjton. N. Mirë po ne nuk e dallojmë, mendojmë se është n plus g, njësoj siç këtu po për shkak se e kemi në shkrim n dhe j dhe është një pjesë ashtu mendoj. Nuk është. Profesor, ne kam volim tu pak më tutje te njëja, kam qenë kurreshtar me ditë pse njëja është n dhe j, dhe kam gjetë disa forma që ka nga një gnë, do të thonë nga një gnë e huaja, dhe në shqip ka dhënë një, për shembull tek shampagnë është shampanje, mandej është agnesa, anjesa, mandej është signal, sinjal, mandej është ignur, është injoraj, do të thonë nga këto fjalë ose signorina, signorina që edhe në këtë rafsh. Sido që tjetë, ajo e ka një vend njëjtimi dhe në osilogram kur del atje, kur i bëjmë matjet fonetike, është një njësi në vete. Mirë, flasim pak për teknologjinë, ndikimi rrjeteve sociale, portalet, ndonjëherë nga ngutësia për ta plasu lajmin, ka shumë herë edhe gabime drejtshkrimore. Sikur të ishin gabime drejtshkrimore, problemi i vetëm i portaleve, i krejt kësaj medjeje, atëherë do të ishim shumë të lumtur. Ekrem? Me qenë se jemi krejt në fond? Po, portalet e sotme dijen që të dim si janë portalet, unë i di një dy portalet që kanë vetëm nga një person që punon këto, mandej dihet çfarë zgjedhet dhe çfarë bëhet aty. Jemi krejt në fund, doja mesazhin e juaj. Ta ruajmë gjuhën shqipe? Ta studiojmë. Të krijohen fonde të posaçme për studimin, të përkrahen projekte të cilat lidhen me Shqipen. Shikoni, ne kemi një gramatik të Shqipes e cila teorikisht, dhe kjo është zyrtare të cilën e përdorim. Është e vështirë, profesor, sepse dëgjojmë nga të tjerë që thonë se gjuha shqipe është shumë e vështirë. Gramatika është e vështirë si çdo gjuhë, ndoshta në Shqipen ka specifika caktuara të cilat mund të jenë më të vështira se ndonjë gjuhë tjetër. Por kemi një gramatikë e cila në rrafshin teorik i takon dijes lingvistike të periudhës para vitit 1916. Dhe ne nuk kemi fonde dhe nuk kemi, si të them, mbështetje për hartimin e një gramatike. Gramatikat e tilla, sidomos që duhet të shërbejnë si normative, unë mund ta bëj një, mirë po kur nuk do të jetë mjaftueshëm e mirë në qoftë se bën një individ. Ato duhet të jenë punë ekipi dhe prapë po them, spari krijohet një korpus i madh dhe nga i cili vilen ato materiale, pastaj secili sipas specializimeve të veta të ngushta shkruan, dikush për folje, dikush për ku e di unë për emrat e tjerë dhe bëhet një gramatik. Këto iniciativa dhe këto ide nuk po kanë përkrahje, fatkeqësisht as në Kosovë dhe as në Shqipëri. Ekrem, për fond shkurt? Para se ta flasim pastër që na takon, është mirë ta duam dhe ta trajtojmë ashtu siç ka hije gjuhës. Gjuha është e pastër, kanë punuar gjeneratët e tëra për të na sjellë këtu, nuk na ka ardhur e gatshme, prandaj është mirë ta duam, ta flasim në shtëpi, ta flasim si flitet në shtëpi, ndërsa në institucion flasim si flitet gjuhën standarde. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe sukses në punë. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, këtu edhe po e përfundojmë emisionin Imazh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Mirëmbëjtje.